faqes tonë, përshëndetje. Ne kemi sjell produktin e sezonit, produktin që ju po na e kërkoni pafund, që janë këto mbathje trajnuese ose mbathje për të hequr pampersin. Kjo lloj mbathje që ne kemi sjell, përveç se vjen në shumë dizajne, sepse nuk janë vetëm këto dy pjesë, janë edhe dy tre dizajne të tjera që në fakt do bëjmë një postim vetëm me dizajnet ku ju mund të gjeni dhe të zgjidhni. Këto janë në material shumë të mirë pambuk nga jashtë dhe gjithashtu me këtë materialin si peshqir nga brenda, por peshqir me mushama nëse ju e ndjeni në dorë. Janë në super ofertë. Tre palë i keni për vetëm 10.000 lekë të vjetra. Nëse do dikush të marrë një tek palë janë 4.000 lekë. Dërgesa në Tiranë është 2.000 lekë të vjetra, dërgesa në qytetet e tjera është 3.000 lekë të vjetra, operohen me anë të postës ultra. Mund të zgjidhni për masën që doni, janë masë 1, 2, 3, kjo që kam unë në dorë është dukshëm e madhe, kështu që është masa 3. Shikoj sa e madhe është dhe shkon deri në 20 kg. Mund të na shkruani për porosinë tuaj. Ka gjendje, kështu që o burra mund të rezervoni. Faleminderit.